10 minuta. Si folë si fundit në të seancë përpara se të shpreha disa vlerësime, përpara se të shpreha vlerësimet për këtë ratifikim marrëveshje për bashkët prokurimit ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Komisionit Evropian, që është një shprehje kuptim plot e një qasje që vendet antare, por dhe Shqipëria tashmë konsiderohet si një vend antar i Bashkimit Evropian për të prokuruar së bashku pajisjet dhe mjetet e luftës së përbashkët kundër COVID-19 dhe në këtë kontekst pikës pari do doja të shpreha të gjitha falënderimet për Komisionin Evropian, Parlamentin Evropian, por Këshillin Evropian që është në krye të organigramës drejtuese të Bashkimit Evropian. Por do doja të ndaleshe në disa të çështje që u than këtu, u hodhën si balt në ajrin e pastër të kuvendit dhe që duhen sqaruar sepse qytetarët na ndjekin. Mirë, Lulzim Bashën e kuptoi. Gaz Bardhin e kuptoi. Por Ralf Gjonin nuk e kuptoi dot. Sepse nuk i kuptoi dot të flasim për gjëra që nuk i kuptojnë. Ligji për prokurimet publike në Republikën e Shqipërisë është bërë në vitin 2006. Unë kam qenë antar i Komisionit Integrimit nga viti 2005. Pas një ditë ndërprerje dhe ky ligj është bërë në Komisionin Integrimit Evropian 2006 me asistencë të dhyer të Komisionit Evropian. Në 2006, i ligjit për prokurimin publik ka përcaktuar rastet ku për kontratat që diktohen nga nevoja thelbësore të shtetit ka përjashtime që kanë të bëjnë me procedurën. Nëse për kontratën e pajisjeve të mjekëve me maskë mbrojtëse, tyvek, me kaskë mbrojtëse, me syze, do të ndiqeshin procedurat normale të ligjit të prokurimit publik, sot ende nuk do të kishte mbaruar afati i shpalljes së thirrjes së tenderit publik. Dhe në rast se do të ishte ankuar në njëri prej operatorëve, kjo procedurë do të ishte shtyrë dhe Shqipëria, COVID-1, COVID-2, dy spitalet infektive, mjekët dhe infermierët e cilëve, pasi të kenë përfunduar këtë luftë, duhet u puthim këmbët e duart për gjithat mund që kanë hedhur, nuk do të ishin pajisur me këto pajisje. Nuk do të kishin as maskën mbrojtëse, as kaskën mbrojtëse, as syze mbrojtëse, as tyvekun e domosdoshëm. Po mjaft, mirë muslimi se e bën edhe për të rritur numrin e ndjekësve në Facebook. Por nuk mund të talleni dhe asnjë nuk mund të tallet me nevojën që ka ky shtet për të prokuruar në kohë reale ato që janë më domosdoshme. Kontratat sekrete, po nuk kam kontratat sekrete, sepse të gjitha këto procedura janë zhvilluar në prani të ofertusve. Ka një komision me distancim social dhe janë ofertusët si në salën këtu, të cilët janë hapur zarfat në pranin e tyre. E si që e ka sekrete kjo, kur ofertusit kanë qenë tëftuar në salë dhe kanë marë pjesë dhe ai që ka pasur çmimin dhe kohën e dorëzimit, përcaktuar në kriteret, ka fituar kontratën? Po lexoni më, lexoni një Financial Times, Wall Street Journal, të cilët thonë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë anashkaluar të gjitha procedurat publike të blerjes për të krijuar rezerva dhe kanë blerë me çmime disa herë më të larta për të krijuar rezerva. Ne jo vetëm që nuk kemi blerë me çmime të larta, por dhe sikur të kishte ndodhur kjo, në fund fundit, cila është më e shtrejtë? Jeta njerëzve. Jeta do të vazhdoj, spaku, po pa tjetër, çdo gjë të shkoj të hetohet. Por, ata që përhapin panik, kanë përgjegjësi. Prandaj, ju lutem,
Këtë historinë e kujtoj kontratave sekrete. Mos e përdorni. Se është i njëjti ligj me cilin ka vepruar 8 vite me radhë Sali Berisha për të blerë. Nuk ka kontrata sekrete. Nuk ka kontrata sekrete. Nuk ka kontrata sekrete. Por ka domosdoshmëri për kontrata që diktohen nga interesa thelbësore të shtetit. Lexojini nenin 6, pjesën e fundit të këtij neni, që përcakton rastet kur ndiqet kjo procedurë. E njëjta gjë nga Ministria e Mbrojtjes dhe këtu po e përfundoj këtë sepse doja të thoja një përgjigje për një kolegun tim deputet grupi parlamentar që sot mëngjes më kërkoi që donte të fliste për një çështje më rëndësi, mendova që do fliste për çështjet e integrimit evropian. Kuvendi po, është e vërtetë. Sot po shqyrton një shtesë, një kontratë të një koncesioni që mos gaboj ka 5 ose 6 apo 7 vite, 6 vite, që është miratuar nga qeveria shqiptare dhe kuvendi i Shqipërisë. Që edhe në atë kohë që është miratuar në këtë sallë ka qenë edhe opozita e vjetër, para 2017-s, mos gaboj, dhe që është votuar pothuajse me konsensus nga i gjithë kuvendi i Shqipërisë. Dhe nuk besoj që në qeverinë ku ka qenë dhe kolegu im, të ketë votuar kundër kolegu. Tani, unë nuk kam qenë në ndonjëherë antar i qeverisë. Kam qenë gjithmonë deputet i Partisë Socialiste. Dhe them drejtën, gjërat i shoh një lloj sikur jam, nuk dua të them atë që tha Grita Duma, se fjala e kolegut më duk si fjala e Grita Dumës, i shoh gjërat mirë nga jashtë, por nuk më pëlqen nga brenda. Prandaj duhet sqaroj që këtu kur vjen ne duhet të japim shembullin kur një kompani, kur një investim privat ecën mirë, paguan taksat dhe ka nevojë të bëjë një ndryshim kontrate. Kjo historia e këtyre diskutimeve patetike ndëgjoja në interes të njerëzve, por është thjesht për të kapur lajmin e ditës, nuk i bën derë askujt. E këtu po e mbyll sqarimin, kontrata, shtesa e kontratës koncesionare në portin Romano është një domosdoshmëri për të vijuar një investim të rëndësishëm, për ta çliruar në të ardhmen portin e Durrësit nga ndotjet që mund të bëjnë operatorë të ndryshëm, se porti Durrësit, aty ku është porti Durrësit, duhet të jetë thjesht e vetëm në të ardhmen një port turistik dhe port urthtarësh. Historia që mund qendër Durrësit, shkarkohen kontejnerat me qymyr, me krom, me plera. Kjo histori nuk duhet të vazhdojë më. Për fat mirë, kur kemi ardhur ne nga 2013-a, ka përfunduar historia e mbetjeve dhe plerave, por pa dyshim që në qendër Durrësit nuk mund të ketë më shkarkim mbetjesh dhe shkarkim lëndësh të cilat janë lëndë teknologjike. Prandaj, krijimi një porti të ri, ai i Porto Romanos, e ka lehtësuar dhe ka krijuar mundësinë për shkak të përdorimit teknologjisë të uljes së ndjeshme të ndotjes nga anijet e transportit të naftës, apo të krudit, apo të nënprodukteve tjera. E fundit që kam për pak odoshimore. Tani të rish në krevat dhe të komentosh nga divani mund t'ja falë Lulzim Bashës. Por nuk mund t'ja falë juve që me që dilni nga shpia dhe vinin ku vënd, mund flisni për pako me gjus kile mjëllë, gjus kile sheqere, gjus kile makarona. Nuk ka pako tila. Nëse ju bëni pako tila, shumë mirë është një kontribut i mirë pritur, mund t'ja qoni një. Përmbajtja e pakove shqimore, të cilat shërbimet sociale të bashkive, në bashkëpunim dhe në koordinimin asaj zonjës atje, ministres mbrojtjes, e cila, po ju themun, nga mëgjesin dark, merë informacion të drejt për drejt nga të 61 kryetarët e bashkive, nga të 12 prefektët e qarqeve, me emër mbi emër të çdo banori që asistohet me pakën shqimore. Unë jam deputet, jam dhe kryetari grupit parlamentar të Shumicës, por në radhë parë jam deputet një zona. Dhe pa dyshim që kam verifikuar dhe verifikoj çdo ditë pakot ushqimore që u shkojnë. Pakot ushqimore janë nga 20 kg,
ka pagë ushqimore që shkojnë 30 kg në varësi të numrit të antarëve të familjes, ka dhe pagë ushqimore që shkojnë 50 kg. Dhe ju lutem, për gjithë ata dje me vajza, të cilët nga ora 5 e mëngjesit deri në orën 17:30 janë në shtëpitë e çdo familje në nevojë dhe ushqojnë aty jo vetëm për të çuar ushqimet, por për çdo shërbim tjetër për të pamundsuar lëvizjen e tyre nëpër dyqane. E dini pse është bërë gjithë kjo ky operacion humanitar? Sepse nëse ne nuk do ta kishim bërë këtë operacion humanitar, do ishte e pamundur që ne të ruanim të gjitha këto familje nga dalja në treg, nga dalja nëpër dyqanet, mbi popullimin e dyqaneve, sepse ju nuk e dini, por që të vish nga i fshat i largët, i Librazhdit apo i Gjirokastrës, i Koplikut apo i Sarandës, për të ardhur duhet makinë. E për të ardhur me makinë për të blerë 2 kg oriz, 2 kg sheqer, 2 kg makarona, mund marrësh veten qafë, të marrësh familjen. Dhe këtë gjë e ka bërë qeveria shqiptare dhe ka bërë shumë mirë dhe do të vazhdojë ta bëj çdo ditë deri në përfundim të kësaj lufte. Rrof Shqipëria.